Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Ja shenjat se trupi juaj po prodhon mukozë të tepërt. Dhe si ta largoni atë me këtë recetë të thjesht? Gjithkush ka mukozë dhe si pas studimeve, është shumë e rëndësishme për trupin tonë, sepse ai vepron si një pengesë për grimcat. Kjo do të thotë që përmban enzima dhe proteina që ndihmojnë për të hequr qafe grimcat në ajër kur ju i sëmureni. Ndonjëherë mukusi mund të zbulohet thjesht përmes kollitjes dhe ngjyrës të verdh ose të gjelbër. Ngjyra e tij tregon probleme të mundshme shëndetësore. Trupa tanë prodhojnë mukozë gjatë gjithë kohës dhe nëse filloni të ndjeni në siklet, ka të ngjarë që ndodh sepse mukoza ka ndryshuar qëndrueshmërinë e saj. Mund të bëhet më trashëm, më e fortë dhe mund të fillojë të ketë efekte masive tek ju. Arsyet për këtë mund të jetë alergjia, një acerim i hundës, i fytit ose i mushkërive, duani ose probleme të tjera. Mukusi është pjesë e funksionit imunitar të mushkërive, por duhet i kushtoni vëmendje, sepse një hiperseksion dhe kolo kronike janë shenjat e një bronkiti kronik. Si mund të dini nëse keni mukozë të tepër? Ka disa shenja dhe simptoma që janë specifike për këtë. Hunda e rrudhur, dhimbje të fytit, kolla, dhimbje koke, teshtima. Receta me sodë buke dhe mjalt. Bëni një pije me sodë buke dhe mjalt. Ky është një ilaç i cili bëhet në shtëpi për ata që vuajnë nga gripi dhe për ata që kanë nevojë të heqin qafe mukozën e tepërt nga mushkëri. Ju duhet një lugë mjalt, një lugë e gjysmë sodë buke, 2-3 pika lëng limoni dhe një gotë me ujë të ngrohtë. I përzjeni të gjitha shumë mirë, i lini për pak sekonda dhe në fund i pini. Pini 2 gota të tilla në ditë për 7 ditë rradhazi, në mënyrë që trupi juaj të pastrohet thellë nga mukoza. Sugjerime të tjera. Pini shumë ujë dhe lëngje. Bëni shpesh gargar me ujë dhe krip. Mbrojeni hundët nga goditje. Ndiqni një dietë të caktuar. Për të zvogëluar mukozën, ju mund të përfshini produkte të tilla si salmoni dhe toni dhe sardele, kungull, moll, limon, kastravec, xhenxhefil, qep, kudhër dhe vaj ulliri. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja të bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informoni dhe miqtë e tu.